Shein haul, si gjithmonë, këtë herë Shein më ka dërguar disa pijame, do më thënë, i zgjodha vetë, kam veshur. Në fakt, to nuk janë pijame, është një set për të ndenjur në shtëpi, super komod. Pas është kështu. Seti numër 2, një gjë shumë e bukur. Kam marrë një fustan, o sot e bukur. Tani, ky fustani supozohet që të jetë fustan nate për të fjetur gjumë. Po unë nuk e mora për të fjetur gjumë se më pëlqen shumë. Shikoni sa i bukur. E verdha yll, pak a shumë si e verdha që po bën namin tani, butter yellow. Shikoni me këto detajet e qëndisura nga fillimi deri në fund ka këto detajet dhe pjesa përpara ka këtë frudën kështu, është totalisht me të qëndisura. Shumë i bukur, yll. Vjen së bashku me këtë kimono që hidhet sipër, edhe kjo që ka një dashuri. Ka këtë frudën të hedhur sipër edhe kjo, një lloj si fustani, vetëm se e ka më të madhe. Ju thoni ç'a doni, po mua për veten pëlqen shumë. Do thoni pastaj, ku do ta veshësh ti këtë? Nuk e di se ku, po thjesht ishte e verdhë dhe unë vdes për të verdhën dhe unë vdes për ngjyrat edhe më duhej ta merrja. A do ta veshim apo jo? Kjo mbetet për të parë. Një palë pijame për mua, o zot, si lepurush. Të bardha, super fluffy, shumë të ngrohta, shumë të rehatshme. Shikojni pak si peshqir. Këtu e shikoni këtu, se po mbje dielli i perëndimit tani në shtëpi edhe duket te kamera. Me bluzën. Po mbërthej vetëm të parën. Ç'a t'ju them unë për këtë tani? A nuk është fantastike? Lëre që të mban shumë ngrohtë. Ka këto dy xhepkat e vogla këtu. Ka këtë frudën te xhepi. Ka këto tulipanët, është perl. Kam një gjë verdh me këtë ngjyrën bojqelli këtu. Bluza. Oh, sa cute! E kisha harruar këtë bluzën që ishte kështu, shikoni. Pas ka dhe një detaj tjetër, ka një lule, ç'a lule është kjo, lule dele? Jo, ç'a lule është kjo? Ah, lule sunflower, lule dielli, ajo që bën fara zeza, apo jo? Po shumë e bukur, materiali nuk do që t'ju flas unë, se flet vetë. Kam edhe këto se për pak harrova, super të bukura, materialin e kanë identik me ato që kisha veshur gri, thjesht ndryshon printi siç e shikoni dhe është më i bukur se gri. Kanë këtë xhepin këtu, kështu, të vackel. Dhe të fundit, por jo për nga rëndësia, janë këto. I kam marrë edhe Albanit një palë pijame, si ato dy modelet që kisha unë, të bardhën dhe të verdhat. Thjesht Albani i ka kështu, këtë ngjyrë. Bluza, e thjesht fare, por shumë e ngrohtë. Kodet nëpër komente.